Që e në kanorë, që do me bocin? Musafir? Kusho? Ani, e që e veç pjallë e zëj që të loj me bocin të povi. Haj. Baca bac. Që po të lezëj shpej që të loj me unë ty, se e në pas kanorë do musafir për më të i nëmëna. Jo, shazë zotë, në kënë shri valëminerës për bashkë, ka dalë dole, jo shpejt, e që se gizorin, se ti ka dhirë nona me gra nuk ishte e këshirin. Po jo, jo, dhe boba të unë i të folja. Po ka dalë, bre, ko i shri, bofshaj që i ardhë, si ti edhe ti ki punë në shpitone, po i erdhe tash, masi i erdhe rrë, ka dalë, edhe që të lajme pak ti bojmë mua betet, qyrim shka po botë. Për shëndetje popullatën dhe rume, mirë se erdhët edhe sonte në kanarë me muën dhe me bocin. Ko i shia, sësht me neve sonte, se dishka o pa qef, i kishin ardhë të musafir, po vjen edhe ko i shia. Shpesoj që kini me kalu sonë të mirë, na me lojme ju kina murë sonë të basë të kom knau sonë të me lojme, ve kur që njësim i të lezu, pasha zotin vjetla që ka kanë me të prej. O, Allah, që shumë ka të këshyre në ty, po s'kit, ma i me ty nuk është, jetë jali mirë, bre kojshri, bre fart du. Ajë bre kojshri, se që shje ka i bënd të cërkuz do sen, dhe veç ma shalla të koftë, edhe nuk e bashkë i vogël, që re, ki raf, bre styrës, ke shumë i ekler ma bre kojshri, ki do vjetë. Nuk muna me thonu në tash që e a gjami. Jo, me pas po, nështë i marrë fërët nga zemrë, si ti të notën të mësil të poshtë. Jo, marrë duhet me i marrë dhe se ndë bukur prej me, se nuk janë bashkë hajgare, bre, koj shi, bre. A, ta lezëlloj me ne po. Hajt, bre, erë, shka ki bon. Kuqi, Kosova e ka planin për zbatimin e marveshjes. Ja, Kuqi. Po te, ale din Kuqi. Bre, erë, din Kuqi ka dalë, bre, koj shi. Po jo, vështë. Marë atyre që është dush, po di që është si kesë për manisë, kuqi, talalalala, hajtjerë. Kosova e ka planin e saj për implementimin e marveshje së rritur në Bruxelles, tha zëvendës kryeministri Hajreddin Kuqi në një intervjis për Radio Kosovën. A i tha se kjoj plan parashen në mënyrë të qartë veprimet kohore që duhet të ndërmeren, si kurse edhe akteret që duhen të kenë rol në implementimin e marveshjes. Si pas Kuqit, kjoj plan praktik dhe izbatushëm jo vetëm në kuptimin e vullnetit, por dhe në të kapaciteteve të institucionove të Kosovës dhe atyre ndërkomptare. Zëvendës kryeministri Kuqi Bac tha se edhe për bashkëndimin e këti plani me planin që do të apareces Pala Sërbe do të ketë dialogim, por si që tha e rëndësishme është që vijat e trasha të implementimit të marveshës tashmë jam përcaktuar. Vëllaj kojshi që kë është buri me që marrë dini, unë Baca e ka si... Si kështu për në me, është djali mirë, është burri mirë i me që në tanë. Jo, jo, po qërë planin e pas kanë si të gaqëm këta që kanë me dhe prugu, që shë lëgjove ti që të. Po, po, ka na kina planin dhe sërë. E kanë planin që nëse tash Evropa e bota kretjë, në kanë thonë mi implementu tash, mi zbatu që të planë, se kjo nëse nuk zbatuat, të pati, a, bre, kështu, kjo jënë marrë veshta. Mare, po bre burri fort, po qërë kjo që ka qitë të rezinë. Këta përpa hinë bisedime e kanë planin që me bon. Pa i valoj, a i plan të utë në nëzmekon botë e Evropa në dështon. E ka thonë, që qështë? Në dështon, bre. Se i përket asaj se sa do të arritim të implementohet marveshja në veri duke pasur parasysh kundërshtimin e sërve, ku që shprehu besimin e plot në aktivitetin e shtuar të këforit dhe e udhëheqësit në veri, por dhe në praninë më të madhe të institucioneve të Kosovës, me gjithëse tha se nuk do të krijohet iluzione se gjërat mund të lëvizin letë. Jo, jo, mire ka aj, përshat zotën.
Jo, bre, po këtu duhet krejt me hin loj, këtu tash për më rregullu pak, edhe që to vija të trasha po donë me më tranu, bre. Po vija të trasha. Po si të asfaltit, barba. Po shka kenë marrë ato vija të trasha. Qe, që tash të kazoj, vija të trasha jam bëc, thojmë, une baci, po shkoj na në Deçan. O? Vija të trasha, Prishtin, Deçan, vija të trasha. E vija të hodho, të shku në Deçan, a këthejnë pëmajt, a këthejnë djallë, a him naj kafe, a, qështu? Po, Allah, e ki spjegu mirë këj shi që ma shalla të kofë, po qëfar marrë aso vije trash? Kur thët vije trash është puna kufinit, bre, këj shi, të kufinit, po shkojmë që ka, po shkojmë që atje johin qështu, jo qështu. Hajtë le zëma anë e lajmë, hajtë. Ha, që njët mirë. Vucic kërkon nga sërbet e veriju zbatimin e marveshës. Ku? A këmë thë mirë? Rept ka qitë, hajtë. Zëvec kryministri i pari Sërbis, Aleksandar Vucic, u ka bërthirë e sërbet të veriju të Kosovës që të bashkohen në zbatimin e marveshës Prishtin-Beograd. Sërbia në rrethanat mersisht të vështira nuk ka qenë në gjendje të arrish shumë në negociatat e Kosovës, që shpomenon. U bëjë thirje sërbet të Kosovës që të bashkohen në zbatimin e marveshës, sepse ne nuk mundet me pa popullin ton dhe asaj nuk mundet pa shtetin e ti, ka thonë Vucici. Qërë këshri, sa interesant jënë këto punë. Këta veti kanë shti, veti kanë shti me i bo qëto punë që 3-14 vjetë, e vetë tash ju thonë Allah ile bëne pas këtë punë, se par pa bo pas, ba dhe ava se në kanë ranë shpinë, në imin zërët ma dhe që shtu, shije, këta ma hi me këta veti kanë shti me bo. Ama që ka folë në gjemi? Hajtjerë. Në anën tjetër, Marko Jakshic, përfacu si sërbe të veriut, ka thënë sot se popullata kësajone do të pëngoj zbatimin e marveshës me protesta, blokada dhe bojkitimin e zgjedhve që organizohen në ligjet e Kosovës. Po i në mësumë me këto. Allah i në mësumë, se në si një ka bëni. E jenë zë e pak. Po jenë zë e pak. Po shasë zotë e jenë zë, hajtë, hajtë. Marveshja cila parashikon krimin e një asociacioni të komunave me shumit sërbe në veri, është arritur me 19 prind në Bruxelles, pas disa randësh bisedimes mes kryeministrit të Kosovës Sërbis, Hashim Thaçi dhe Topolakit, moti që pas në përmenë, në mbranin edhe të shefës të diplomacisë evropiane, Katrin Ashton. Hev, këj shita, po afshajnë, për qëto marveshje, qëto i kem pedat, bra, për kur shpesh për këshore, në e lëndjet. Vazhë zotën i kem folë këtu, unë së pëdija që me folë me to. Hashim tha që tu pulakki që pëjthu ti se unë nuk pëdija që ka emin, edhe marrutash, edhe Estonia, këto i kanë bëtë që to punë, të shtek që i folim i qinë herë s'kem bu. Ka folë kjo, të rezaj. Qeveria Sërbis ka trahtuar sërbet e Kosovës. Të kështë titli, mashallah i kohë. Kusha thonë? Qaj Jakshiqi. Marko Jakshic, deputet i Partisë Demokratike të Sërbis, nga Kosova ka deklaruar sot se sërbët e veriut zbatimin e marveshës e Bruxelli do të pengojnë që ato që të kalzova me protesta se në vene. Jakshic ka thënë se nuk mendon se kështu sërbët e veriut të Kosovës do të vi në kundërshtim me pushtetin e Sërbis, por blersoj se qeveria Sërbis ka traftuar në thojza sërbët e Kosovës raporton Beta. Mënyra e parë me të cilën do të pengojë zbatimin e marveshës nga Bruxelli është bojkoti zgjedhjeve lokale që do të zhvillohen sipas ligjeve të Kosovës. Disponimi i popullit është i tillë se bojkoti do të ketë sukses. Qërë këshi, se ti të e lexuni të i qu matë se këta jënë konën pushtet para një viti, që ta që kanë thonë, që ta bujtë... Po bojë, jënë konë që ta da qiqa që ta. Qëta? Mas ish mështine me përmend, ishko në Shkodër mara i Balushani. Po, bre. E da që që pash rrasë zotën, ishko në aty, edhe bëllë një qudë merdhë, se nuk di pse ka qilu bashaj aty. Mas i ka Roma në Rukubani, edhe ka? Nalë, bre, edhe Roma i lirë meta, aty në nënshkru, a ishko më rapa këtu, se shka ka dashta e aty, është se shka o bo burë i fort. Unë i qova matë, kur është konë komunizmi për paran, se ta është të si din ato punë, një i ri, kur është konë komunizmi për paran, kur ka ndash mu vendosë ku fit, ka e prek komunizmin të në onë si njësoj në konë. Ta është sistemi komunizë Shqipni, sistemi komunizë Jugoslavi. Ikë pe Jugoslavi e den Shqipni patriot, më të hua nej që të kënej. Adin, kritë në shku që është të rotu. Edhe ta është, Edi Rama në nëshkrujke, i lirë meta për skajt ti, në nëshkrujshin marveshje këta që kanë bo nërveti. Koalicion, Balushani, këtu. Sali Berisha, tu i bërtit, sa mu i bërtit, ka nda jo, shini, shka nga bojnë. Unë që si mahlukati, që si vërmaki, baca nuk ka pa, bukur ka erë, po nështë da i vjen mirë. Edhe këj farë zëtnija i partiz Balushani, të këj që ka thonë. Po i Balushani që ka thonë, e kanë trahtu poplin sërbë, po ju ma shumë e keni trahtu i një shku Shqipni i krejt atje. Shka nga bërë që së një bja finje, kesh me njeve, kesh me dve. I që bra ty në kërë, zotin. Ha, së shpejt edhe një rreth i ri i bisedimeve.
Edhe i herë? Po, edhe një kruk pjesë. Edhe i rrotu. Hajder. Në Bruxelles, së shpejt do të mbahet rreth i ri bisedime ndërmjet kryeministrit të Kosovës dhe të Serbisë, Hashim Thaçi dhe të Polakit, shkruajnë mediat serbe duke u thirrur në burimet e veta diplomatike. Këtë herë, sipas tyre, dialogu do t'i kushtohet zbatimit të marrëveshjes Prishtinë-Beograd. Tanjuk citon burimet diplomatike t'i kanë thënë se në Bruxelles janë të ndërgjegjshëm se çështja e zbatimit të marrëveshjes është shumë e komplikuar saqë nuk mund të zgjidhet në nivel grupesh punuese. Andaj është i domosdoshëm vazhdimi i dialogut në nivel të lartë. Shefja e diplomacisë evropiane Catherine Ashton, e cila është ndërmjetësuese e procesit, ka konfirmuar këtë informat në mënyrë të tërthërdhë. Demi. Unë jam ofruar palëve të marr pjesë jo vetëm në zbatimin e marrëveshjes, por edhe në zhvillimin e marrëveshjes të ardhshme, ka thënë Ashton pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave BE-s. Këshi u kënaqa, krejt, sonte i paske do lajme të mira, po të kallëzoj drejt. Ai që tash është për mashallah, se deri që tash kishe kanë shumë do letra, që tash fillon ai varësopi, ajo far matematika ku del ton. Unë po një qud po bëj se tonaj vërmak që ju bo në Parlament Kosovës, tonaj proteste, tonaj sanda kryetari parlamentit, aje, kjo, vetëvendosja, kjo, ajo, edhe në shkrimin, populata thonë, faleminderë, së Hashim Thaçi që i grahe punë, se mësë po shlirohet krejt Balkani, se na ku kim konë ka, e pas kim pashtër ngu fërë që mu shliru këta, na, e faktor të fort na adim, edhe po erë puna që... Që shpebje, na, si Amerika. Këto në Balkan. Po, super fuqi. Na... Në që se pas vjetit, me? Ka dore dhe këshqi në sëndzej, na edhe më suk zëfërt. Se nuk imi, nuk është ashtu. Jo, mirë o këtë utën. Jo, bra baca o ka thët vis për punë që imi ditë këtë populata që nuk imi faktor kërku, se na super fuqi jeqë. Po për të kalëzoj drejtë kështu. Po batë. Marë për të kalëzoj që që tash kam fillu. Po, pja mund qështu masi për të utën. Po këtu kanë fillu, që tash ka fillu marë bisedimet, që tash marë i qesin se anët letësht, dhe që tash okonë visë hava. E konë që të që e qëtash? O, gazi madhë thonë ku të binë rasodi, se për pa binë, është i mjëllë në jërë. Po këto më të akumë kalëzue. E së dita, se ti, po a? Po më të akumë kalëzue, gazi madhë ku të binë rasodi. Hajdi. Që është të njëmë, që atë e sa të vjenë shpia, kërë dhjetë e shpia, dhe që atë e... A përbjetë që është të? Ku, që më knoa që natë sonë, të që në marë popullatë, ka është liru, krejtë, është liru, së ka i vje marë për i bace isë. Që ma më ka thonë, donë si tonë? Ja, ja, po, hajtë bacalovë, hajtë. Belini, zvatimi marveshës kusht për Beogradin? A, Gjermanë, ambasadori i Gjermanisë në Serbi, Heinz Wild, që ta herë më kurse më pjallëzoj bacë, deklaroj sot se është me rëndësis që sa më parë të zbatohet marveshja mes Beogradit dhe Prishtinës. Vendimi për datën e filimit të negociata me BE-n të të merët me 28 qeshorë. Gjdo gjë, deri në këtë vendim duhet sa më shumë të implementohet nga jo marveshje, tha Wilhelm, transmitoj mediat serbe. Ambasadori i rikujton se është pa parë që deri në fund të javës të sillet plani i zbatimit të marrëveshjes dhe të themelohet këshilli për implementim, në të cilin do të jenë përfaqësuesit e Serbisë, Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Qeveria gjermane mund të lejojë datën vetëm nëse Bundestagu jep dritë jeshile. Jam i bindur se kjo do të jetë shumë shpejt dhe zbatimi i marrëveshjes do të jetë kriter për vendimin e Bundestagut të qeverisë së Gjermanisë për datën e fillimit të negociatave, tha ambasadori Wilhelm. Qëro këshi midis Beogradi ky, se ky ambasador në Beograd. Midis Beogradi rrinë edhe të në këto fjallja u ka folë. Edhe ju ka thonë që Gjermania, se kryoqendra Gjermanisë Berlini, a pa të uqa është do. Etash, Gjermoni ka thonë, ju ka thonë midis Beogradi që mos u mashtroni që vish me folë e kishë përboni dishka, po implementone marveshjen se për nëryshe nuk ju pranojmë atje në Evropë. Kur të thëtë Gjermoni që është do, me nërmanë që për të thamë. Për to kanë me roa mu shkry krejtë që kur të i ka e dje, më kanë sulmu djallin me Facebooka, me e jëmë shkry, e më roa e konë thonë. Kanë mu grith, ftyrës kanë mu grith e mi kry punë. Baca ka ju thekë. Ta kishin thonë adem e njerë bëjim e njerë. Se mës me thonë Gjermoni bashkë qështu, baca tu të të ka pak po. Këtë thëtë Gjermoni qështu, s'ka bre, ma bre baca lëkë. E dhe ti, qërëbër do se anë, këshi ti dy për i dinë, një nuk i ka e dinë, që tri e. Pa një më kalëzën të e. E po tash për me ta kalëzën e që ta ti fërët me s'mu mu lazu me najtë si mire, me najtë rahate, me najtë me konë. Po ka dalë me konë, më ke thonë vesh kur t'jon burat këto, ti dush me nejtë mirë, kur për i namë vetën e të jo, në këgollë. Mirë marë këshi, që tash, a mësë është një farë vakti me vazhdu me marketing? Ha? Marketing.
Kuater në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht si firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qëndrore, si kaldaja me dru naft dhe pelet, bëjlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe Mepa me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Kuatern, partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Hajde nuse mirë se vjen, këtu panë për ty po vjen. Salë për darsma Platinum. Bën organizimin e dasmave, evenimenteve dhe kokteve të gjitha në një vend. Kapaciteti i salës 300 deri në 500 ulse. Zgjerimi dhe ndriçimi profesional. Zgjerimi me kamerat televizive. Menyje lloj-llojshme tradicionale. Dhume veçantë me lodra për fëmijë. Ju vetëm e caktoni datën, për të tjerat i kryjmë ne. Ma e mira nuk ka fjalë, e ka marrë ma të mirin djalë. Shërbeti omëll si amoreti Shpia dridhët dhe kallët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë o ti kom veti Jëm produkti këti shteti me arona Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajtë më zhjojnë pasha që atë non Numër një gjithë ko me kon Ti matë mirë në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kallë dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se më kish do venet Donet shmon kur te provone Ma me ku gjo nuk këm dron hiq Amoreti Mobileria Doni, likuidimi mall 20-30 e deri në 50% zbritje. Dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikujt. Kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Xhitoni, që nga data 15 deri në 27 prill, karrika dhe trapezari, dhoma pritje. Zbritja vlen vetëm për mallin e ekspozuar në sallonin numër 2 në Fush Kosov. Njoftim. Prej 4 muajit Mobileria Doni në objektin e ri modern mbi 1000 metra katror i cili gjendet në Prishtinë, afër kazermës Adem Jashor. Mobileria Vivere. We are different. Gji. Shazetë sonë të është një lojë topit më sopë edhe baca Gjermoni ku të lunë, baca ata nga punë t'i lenë për t'kallëcaj drejtë. Qitë ma bra jërë qëtu, qitë ma jërë. Qitë ma jërë lojë në topit Gjermoni në ka me këtatë Spanjës, me... Qitë ma jërë? Që bas 3-0. Kush ma jërë? Gjermoni 3-0 për mund Barcelona. Shka i ka thuhu, këshi? O për shazotën e mund, sa hi? A shacirë i t'i lujë? Jo. Qysh? Jo. Qysh marrë? Qetja topi? Ka dalë këshi. Qa ma tash? Ta? Hajtë se këshyrim në masanaj 3-0, ko ka të i fitu, mirë bëtë. Këshi edhe pak loj me qëtu sa i keme, qësh i keme. Ha, që një, po. A jenë dhezë këtu kamerët. Ha. U këthim pjesë dytë kanorit unë edhe bo, që këshi ja ju ka zova ma herët, është pa qef, vjen a i detë, do këtë kësajde, po vazhdoj me një lajnë bëtë, Mihajloviqe. A be një këta? Ke, Mihajlovicin, po që është marrë që ti, Allajle, po ku fill me Mihajlovicin. Hajde, Mas ka tema futbol. Një dit duhet të luaj me Kosovën. Kush ka thonë?
Mihajlovice. Pa e vallohi, s'ka pos ma mizivir, ma qëtnik se këj. Pa di brazit s'ka mujt me na pa me syheqisht, hajt marrë le dzo ma herë se bashkë interesant të ngo. Sërbet janë të vedeshëm se së shpeti do të detyrohen të luajnë me Kosovën pasi që kjo e fundit të pranohet nga UEFA dhe FIFA. Gjë e cila pritet të ndodhë së shpeti. Shtëpia futbolit e Serbisë edhe njerë ka porositur se asgjë nuk do të ndryshoj në lidhe me pranimin e FFK-s në instanca ndërkombëtare përderisa ata nuk pranohen në kombet e bashkuara. Mediumet serbe kanë cituar selektorin e kombëtarës së tyre të futbollit Siniša Mihajlović duke u përgjigjur në lidhe me këtë situatë. Ne nuk do të kishim komentuar marrëveshjen në Bruxelles sepse ato janë çështje më të mëdha se sporti, janë veçantë më të mëdha se futbolli. Unë nuk merren me politikë, por pasi më pyet për këtë, se a mund të paramendoj një ndeshje miqësore Serbi-Kosovë, një ditë do të mund të ndodhë kjo, por do të them pasi të kuptoj vendimin e FIFA-s dhe UEFA-s. Qërë për kështë, qërë qështë vjen puna vetë, këta mi prijë se në përpara. Në lirë nga mirë, kur kanë lujtë përpara në futbol, e kem pas në ekipin Kosova, e kem pas ekipin e mirë, bre. Valoj, pej dhe që anë i visha mi këshurë futbolin, ka mi pa Fadil Vokrin, mi pa Morisat, mi pa të lujtë. Jo, po s'ka pas ekip, po mitë disë Prishtine, mitë disë Beogradit, a kanë mujtë zvezden, ekipin matë mirë në Serbisë. Pa valoj, da ullë të edhe për të kalëzoj drejtë. Tu i pa të na që të osene, tu i pa futbol të mirë atëherë, e tu i pa tash lejtarë ta në për krejtë botën e kanë vërshu krejtë botën edhe lejtarë matë mirë, që i kemë shacirin e gjakin e ato e canën e futbolera, tri si kanë resh. A 2 metra. A 2 metra e të vazhjelet mëdaj, po kanë resh krejtë ekipet e botë që në ka i thirin mi marë, se tash e imi në shekullin 21, 2 botë. O kanë nëru punë, edhe basa atin për futbol dhe për tana. E kure përmendë që të Mihajlovićin, vallohin kohën e ti, ves ka mujtë që i kishtin ma qinë të mishë i qiptarë. E tash për thotë, vallohin... E tash e ka shtin... Nale, bra, për si... O një ditë për thotë, duhet me lujt me Kosovën, po duhet marrë me lujt, po s'ki ka jamon... Edhe me ju mujtë, edhe me ju mujtë. Hajtë bërë baca lëkë se Makedoni lajnë. Stadion Prishtinës me mujtë. Në stadion Prishtinës të shku. Pa i kemë me i bo këto stadione, kemë i bo... E më të ullon e të konkretat e... Bashqe me lullë, mërë kemë i bo, po kemë i bo stadionet e kemë i bo tana, kemë i prit me drandofila këtë vim këtu. Me drandofila, kemë i përqjele, kemë i prit e... Hajtë se bohet mirë, hajtë këshi. Ba, që akëm një temë. Tho që i përgatit terenin për president. Pse atë tranë, zgabim kjo puna? Pa i balë o lodhë si kryminisës, ta është duhet me mu marrë vërë dhe qëshë me ka përcynë president. Aj, qëshë i e bra kojshë i e... Ja, përë, lajko, valaj me të. E të vetën mu, bra kojshë i për këto sanë, të s'ki nevoj, që ta është ja ka qitë për gjelin? Pa i si është orda të feti aty, ja ka qitë të sape që dikush tjetër duhet marrë kryminisës, se nuk ka mu. Po, të bilë dhe fotografin e Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi është duke pretenduar postin e të parit të shtetit. Këtë e dëshmon edhe fakti që PDK-ja po kërkon që zgjedhja presidentit të bëhet përmes kuvendit e jo përmes zgjedhjeve të drejtë për drejta. Jakup Krasniqi ka thonë presidenti nga vota qytetarit. Kryetari i kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, gjatë një bisedë për zëri, ditë më parë ka parapëlqyer që presidenti jashtëm të zgjidhe direkt nga vota qytetarit dhe jo nga vota deputetit. Mendoj se varianti më i mirë është për të ikur pazareve për president dhe për të qenë një institucion më kredibil është nga zgjedhja e drejt për drejt. Ka thonë Kupa. Qërë, tash një punë që ditë shmo këtu. Albin Kurti ka thonë mu zgjedh pej deputeti. Jakup Krasniqi ka thonë mu zgjedh pej populate. Kësmet pej përëndinja ati fetit në vesh i ka kalzu që ju më ka du mu bo kryetar. Ramush Haradina i ka dole më ardhë me te kohë. Kretë, mi kallë këtë Kosovë, se o dijek pak. E një vëllu këse mburë. Ka dhe përherë, mërë. Po, që veç pak, ko? Që të ma mërë edhe jërë, mërë. 4-0, mërë. E, Gjerman, baba lëkë. E, a më këna zotë. Qërë, edhe ku ti përmenë, Gjerman, shtë të ngoj për qipa. E, Gjerman. E, dhe valë, loj, që shë dhe tamë. Mërë e mi që luë dhe të që do lajme. Hajë bre, le dhëmë i si shpejt. Ja, ja, ma, ajë se s'ka dhe. Le dhëmë i që të lajme, le dhëmë i se do më shku mikëshirë. A një dhe Luxemburgi 24 milion dolar në kanon, euro. Po, e nëjës, ato s'ta mura se t'ashtë bjenë kresë. Jo, marë mirë bëllë, po pëse mësë mi marë milunat ku t'na jabin neve. Edhe për masë që saj marë veshje, kanë me jetë s'ku. Perën bëje se kënej, është më thasjet i ka hec, që kjo farë, se dikuj... Off-field ishë? Kërë, bre, kërë shi, po dikuj shumë me orë, në sene.
Kuj shko me orë, me orë në qëto bisedime. 5 minutat e tua. Ja, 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 5 minuta nuk është. Me se këtina i kanë zgo, 8 vjetë. 8 vjetë është në pushtet. Hajtë bra, pacallot, se mire. U, pas, nga 1 miliona. Limak, fiton 50 milion euro nga borxhet e Kekut. Që kështë e ka bli? Qëta që e ka bli? Hajtë e rves, qështë për fiton do kërë 50 milion? Unë nuk po di. Ka dosh me bli vetë, na? Po s'po di që është përfitohet, ka miliona, ka shpejt, marrë pa calak, marrë kojshri, po unë s'po di me të leonë matë. Hajtë brej herë. Po me di, o patë, unë kalëzëj. Hajtë herë. Kompania Turke Limak, e cila e ka privatizuar distribucionin e korporatës energetike të Kosovës Kekun, do të përfitoj më shumë se 50 milion euro, nëse arrin të inkasoj të gjitha borxhet që qytetarët i kanë kësaj kompanije. Ja, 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 s'po mu i ka me imle, pare. A më knasë me sa të dorë, fejtë. Deri më ta, shuma totale e borxheve të konsumatorëve ndaj Kekut ka rritur deri në 400 milion euro, ku rrallë 280 milion euro janë borxhe të konsumatorëve shqiptarë, ndërka që pjesëja tjetër ju të akonë konsumatorëve sërb të kësaj kompanije. Burimit të besushme të gazetës Zëri, thonë se me kontratë për privatizim mes Limak dhe qeverisë e Kosovës precizohet shumë sakt inkasimi i borxheve të vjetra të korporatës. Si pas këti burimi, kompania turke do të ketë të hyra të konsiderushme nga inkasimi i borxheve të vjetra të Kekut, do të marrë për veti 10% të shumës që inkason. Ndërka që për inkasimin e borxheve të mëdha, kompania do të marrë 15% të shumës së mjeteve që ajo inkason. Në fund të çdo muaj, Limak duhet t'i dorëzoj të gjitha mjetet që i ka mbledhur para se ajo të marrë në pronësi menaxhimin e kompanisë, tha burimi i besueshëm i gazetës Zëri. A ne atë kalzoj për atë shka kujshri, po ko kanë metë pa i mledhë krejtë, se po të i kanë mi da parët për gjysh Limak edhe qeveri, po ko kanë mledhë, ko kanë metë pa i mledhë, se po pullata s'ka ku i merë në punë, jo, gjo, jo, ku ka mi marë mi la 280 milion euro, ku ka mi la, ajo pjesa anë e se vep kur, ato din baca pik duhet, po dhe këta këtu nuk kem ku mi marë, që to bile me konë mi na i falë, që to marë t'ja u falin për pullatës, t'ja u falin që to se s'bohet t'ja meti. Marë për se vapti nuk... Qëto 280 milion, atë tjera që atërni? Nuk kemi na bashkë për gjuna, se e kem fitu këtë Liri, e kem fitu këtë Kosove, këj popull e meriton, jo me a falë, po me i thonë heqë, për ti marim këto borgjë heqë, e kem shqit, me të mira, me të këshia, e kem shqit këtë kompani, e ka hongër dresë, jo shqit, jo kompani, e ka marë të dërkosh. Hajtë bre koj shqit. Ehe, që bas, ja emnat e kompanive të interesuara për Brezovica. Ate për hajrë. 5 kompani të ndryshme nga Amerika dhe Europa kanë shfaqur interesimin e tyre për të investuar në kompleksin turistik Brezovica. Komisioni vlerësuar për projektin zhvillimor të qendrës turistike të Brezovicës ka pranuar sërë kërkesat e para. Ekspresi sjellë emrat e kompanive, njëra prej të cilëve është nga Serbia. Komisioni vlerësuar për projektin zhvillimor të qendrës turistike të Brezovicës ka pranuar sërë 5 ofertët të kompanive të ndryshme amerikane nga Kosova, nga Amerika, Europa. E më por sjellin emra e këtyre kompanive dhe vendet nga vinë. ATS Consultants, kompani austro-amerikane, MK Group Serbia, Rila Ski Resort Bulgaria, Civil Hotels Resort Grecia, PGI Management MDP Consulting Spain dhe France. Profiti si cilis kompani që ka dorëzuar kërkesën për shprehje të interesit pritet të bëtë publike gjatë ditëve në vijim nga Komisioni Vlerësuar Profesional i cili edhe do të bëjë për zgjedhjen e kompanive të parakualifikuar. Kujzhi nuk du me zgjatë fërt veç të që kjo servis me stamer, kur shdonë mushit po, kjo smet ajo mushit po, se ashtu kështu është e shqitne, se bukur me dro, kur dëne që e të rampën ati a i shtetë. Ma shmirë t'i bjetë që të austro-amerikane, se këta dhe në Austri, kanë asimuan, edhe në Amerikë, din këta me... Ua, le marë t'i kush, po veç që ta që mi përmenë që ta me PP, a shka është ajo... Po, Bulgaria, Serbia, Grecia, këta zunë, se Spanja dhe Francës. Ma, Bulgari, Franca, që shë jo marë me marë, s'ka dhe... Ja, Spanja me Francën... Leti me s'mi bë këto krasime, se s'din sanë ato eqë, po pse marë burë për i përmenë shtetet ku s'din shka janë ato... Ato nuk hoa, në kojshi. Jënë arë mi ble për Zovicin, edhe duhet mu shqit për Zovicin. Duhet mu shqit për Muhidis. Për Muhidis e mi marë... Me buk me lula lula. Kret marë turistat e bos, marë muskijat edhe verës, aty me bosin Dubaj. Pa hajt, hajt kojshi. Me verës muskijat. Hajt marë të esip, qështu marë i kemë bjeshna, kush më bot nuk i ka bjeshtana, kush më bot nuk i ka. E tash që ato duhet me shfrytzu, mi bo edhe verës edhe dimnit. Dhe veç vetë po shkojnë atje. Po të marë, marë, të marë kështë i për dhejtë që tash nuk këmë dash mund gjohë fërët me ty. Pa hajtë, hajtë, se tash imi shokë. Italianë këtë vetë ikin nga aeroporti i Gjakovës. Jo, marë Italia, po që varë t'ikë në Italia. Talioni. Po nuk o mirë bra Italia me ikë, pa i valë loj qërë.
Pe aeroportit kuj? Gjakovës. Ska ma aeroport në Gjakovës. Jo, po që është të përshkru unë. Hajde. Aeroportit Gjakovës në fund të këti viti do të kthehet nën menaxhimin e institucioneve të vendit, sa i përket hapsirës së lartë ajrore të Kosovës, ajo pritet që të hapet brenda këti viti, ku për një fluturim aeroplanet duhet paguar nga 100 euro. Këto kanë qenë vetëm disa nga lojme që ka dhënë drejtori autoritetit të aviacionit civil të Kosovës, Dritan Gjumbolaj, gjatë raportimit të ti në Komisionin për Zhvillim Ekonomik. Kur u pyet për shumën sa duhet paguar, të kallzova, 100 euro ka thonë mirë dhe për mi Kosovë. Ku i shi unë s'po kam dert, pa naloj da ke kse je ka jep si zërë, pa më dhimesh, valaj e të më dhim, që ribibi për ribibi për ka dole, bre, ka dole, merë frime, lexo ka dole, pa naloj vis ka zërë. Aeroportin Gjakovë, u shkon një aeroport ushtarak i vogël, a kanë hidisa, a kanë zhënua, që mi marë civil. Në margjin civil, ka 100 euro të kështë balona ku të vjenë. Po, kur të vjenë, 100 euro mi pagu. Mirë balë, sa vina asi për Gjakovë, shka me bo marë la në Gjakovë me shtëri. Ka Gjakovës do me thonë, në për qasajt mirë, vesh era pak me shtyja lëpjohë. Valaj, vesh ku të bjenë mjek lakëtu, se nuk shtrybin balonat atje. Vesh ku të bjenë mjek lakëtu në Europa. A? Këtë si shpesh i bjenë. Po, pej më pranverë, dhe në vjesh nuk bjenë marë lakëtu. A jo? Jo, bra burë, ko kanë metë pa që ato përë, po në bëmëdhimen. Edhe mësë mutën bre italianë, ka dole, i kanë dole. Që kanë dole? Edhe të Zagerman pej i kanë që ati, edhe në Deçan, jënë të i rujtë kishën aty. Jo, mërë këta mirë bëllë, Allah i le. Që italianë kanë dole, do të abraktisim atë për shkak se Kostaja nuk e arsveton qëlimin. Ja, ja, ne, ndinë marë italianë të kemë meshna, i kemë kujshi, jënë kujshi. Shalbo. Publicitet. Mobileria Doni, likuidimi mallë, 20-30 e deri në 50% zbritje, dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikuj, kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Nxitoni, që nga data 15 deri me 27 prill, karrika dhe trapezari, dhoma pritje, zbritja vlen vetëm për mallin e ekspozuar në salonin numër 2, në fush Kosovë. Njoftim, prej 4 muajit, mobileria Doni në objektin ri modern, mbi 1000 metra katrori cili gjendet në Prishtinë, ofër kazermës Adem Jashar. Mobileria Vivere. We are different. Shërbeti omëll si amoreti Shpia drilë dhe kolët veni Jo më mirë nuk kokë si seni Tonat mirë ofti kom veti Jëm produkti këti shtetin me jarona Në autobona blejsa du se kejti kona Kësajt e më gjëm pashas që atë non Numër një gjithë ko me kon Ti më atë mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kallë dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se më kish do vene Do në shmon kur të provone Mo me ku gjë nuk këm dronë hiq Amoreti është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Koha term në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore, si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir.
ne ju bëjmë ofertën. Jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Koatern, partneri juaj për cilësi. I knew when I first saw her. I don't know. We just have this, like a click. It's just, she's my best friend. Apo mendoni për Dasman? Hare, hare, at, at, nekudeshës, nekudeshës, li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo, kedat, kedat, mëshe, mëshe, dhe Israel. Dhe Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti e princesha dhe ai princi. Por për alla jote, meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës tuaj. Gati? Erdi momenti yt. First Channel, kësa e radhe më ndërën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Gjërime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka për çmimin? Çmimin e caktoni vet ju, juve shtirni. Kush rren i dek nuna. Kthyme edhe pjesën e fundit tret kanarit për sonte, unë edhe Boci, kështë ja kema herët pak në kalzoj sa sa ke bajirni me Barcelonën. No, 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 no. Ja, unë gëzu Boci, hajtë. Valoj, Boci. Ka me të gëzu diqka. Qëra. Kosovarët i lën veturat e cënë kom. Po të kom thonë që me kena mu mush për bazë. Jam marë, po kjo Kosovë e vogël është, po jenë kon hi kjerë, alamet kjerë, jenë vetë disu populata. E din që jenë dotin marë ambientin, jenë dotin një në nënë bilicin, një në nënë kjerët, pas shrasë zotën e pas kanë bo me vend. Po që fartë? Jenë vetë disu, po marë... Po që vetë disu me, mbi 23.000 automjeti u që lajmruen për vetën 3 muaj, kryesisht për munges të parave që të i registrojnë ato. Po, në aty, ku shkon mrejti në kumë, na me kërë shkoj. Jo, breja u pas kanë si të rrethin për qëto regjistrimi, pa një u baca, bre, dishka si nuk i kanë regjistru gjinja, s'kanë pas parë, i kanë lonë në bërë, tash edhe në bërë milion, duhet me pagu. Po, duhet me pagu, po për s'kanë qarë. Po, gjdo mu i ka 25 euro e kanë pas me. A? Gjdo mu i ka 25 euro. E, po për qëtaj, se lenë monë në bërë, një vjetë e dy pa regjistru, po he kret, ja e për tabela, ti thot, mere ja u pas hërën, edhe bëdë mirë ku ka bo, se pastrohet ka pak, që konë hila me me. Po thot, për 19 shkurti, dërmi 19 prejlë, jam bërë vetëm 5.626 regjistrime të reja. A 23.000 në që lajmru. Kështëri, o bo mirë, bra, se o nëllë pak turri këtë në kjerë, kretë lomi botë që konë ardhë këto, bra, kështëri. Tonë, e jo ka graj plak në Gjermënije, jo ka bo kjo, birë kjerë 80-ës e 82-ës, 75-ës, ko ka dhirë, mirë, bo, konë. Alla, ile, a ki nevoj për këshildarë. Kështë? Për këshildarë. Në konë e gjimarë. Bile, bile, heqë, vesh me ta qejtë dera, me ta më shetë që ty. Hape? Po ka një gafolë që baca këtë, me baca. Me qëta? Po shumara jo. Që e, thotë, Venezuelë, klikime pa fund për ministrën seksi. Ka, mara, ko ishi që e qartë që ishtë. Qa, ministrë, femën seksi. Po na, kem bolë, mara, ministrë, kem marë në për institucione, kem femëna që punojnë në për institucione bëllë. Qëfare, mara, ki? Po shka e ka thu. Qësi i kia? E kë mara, mësë vlejzë, mara, ko ishi, e ke mara, i kë mama. Kjo, Alejandra Benitez, zgjedhur ministrë e sporteve nga presidenti i Venezuelës, numërën klikime pa fund në internet. Ta kishëm pasër nga një që kur që kishëm prish? Popullat të ndërume, natën e mirë, shijemi në sërproma se me këta bukur zërë kam, po heke ku ishi që të samë. E qukëqërë. Heke bra ku ishi, poshë, zotën, heke jesëm dëmën të ranu. Ma bra ku ishi, natën e mirë e bofshë. O, basë. Popullat të ndërume, natën e mirë dhe personë të së në kishanet edhe pak, po në në më kathirë, se në kanal do mos aferë,
E, unë e boci edhe kojshia nësër proma pa tjetën ku. Falem të zhi e quk, quk zhi e të... E që shkoka? A, ke bo, no, e, ke, e ke bo një punë të mje, hajde. Erda! Shai pune Wam skava zara vare Wam se i qesi ma vavloj Medin ka e nare Wam se i qesi ma vavloj Medin ka e nare